Ja bona një dhuratë Florentit edhe i thash rri n'Kosovë se ta bona dhuratën, mos shko te shokt, po s'u formoti more. Po, i Edhe kom 5 ble- ditë fore kanë me I tronë kom mush ble menën. dy dhurata. Ah, ah, mos ja fat. More unë kur të fuli diçka O po. Allah, e te për mi ble dy dhurata, ja kero në kartel tem, ja diçka, po. Jo për me të mija burr. Dy dhurata pllumit tem ja kom ble. Edhe po ngan, edhe mos me shku në Finland. Zgjedh cilën për A je sigurt që janë dy dhurata? Dyjat më janë për ty. Qa be burri jam, ta në të mira po t'i baj, po të blej ty li farë lloj zinxhiri, po të baj shmiker me ker, krejt. Kja. Edhe s'po rrin me mu. Mos më shkon në Finland me shok. Mos shko me Finland. Krejt ata i O, kanë zënë. shoqënia nga murit, mos. e. Veç rrugëve të Jam këqija jam sprovu shtina. me shoqëni të keqe. O, shoqënia keqe është në rrugëve të këqija. Ngam. Që faleminderit shumë për këto dy dhurata. Po me ditë rrafshë bar, barabart që edhe 12 kila ori me blen, atë me me ngjit në qoftë, shto, aku me diçka, nuk e lë, mos me shku, me shok, me ditë që vesht e leprit të bëhen. Gjerdanin e dashur.